A të që Allahu dëshiron të udhëzoj, i ja e zgjeron gjoksin për islamin, ndërsa të që dëshiron të lërtë humbur, i ja e bën gjoksin të ngusht e të rënduar, si të ishte duke unë gjitur në qiel. Kështu e zbret Allahu dënimin, mbi ata që nuk besojnë. Kjo është rruga e Zotit të e drejtë dhe e qartë. Ne i shpjeguam qartë argumentet për ata që përfitojnë nga qërtimi. Për ta është përgatitur vendi i paches për anëzotit të tyre. A i është miku i tyre për ato vepra që ata bënë. Një dit, a i do t'i t'u bojt gjithë dhe do t'u thotë. O grumbullit gjindeve, shumë keni marë e devijuar nga njerëzit nërsa njerëzit që ishin miqë të tyre do të thonë, Zotë i hynë, ne përfituam nga njeri tjetëri, por ne arritëm a fatin tonë të cilin ti në e kishe caktuar. Allahu do të thotë, zjarë i është vendi ju e i banimit, ju do të jeni përjetësisht në të, përveç se nëse dëshiron Allahu. Vërtet, Zotë i hytë, është i urtë, E gjithë titur, kështu ne i bëjmë këqëbërsit sunduës mbi njeri tjetrin për shka këta asaj që veprojnë. O grumbulli gjindeve dhe i njerëzve, a nuk ju erdhen nga mesi juaj të dërguar, që t'ju tregonin argumentet e mija dhe t'ju paralajmronin për takimin e kësaj dite? Ata të të thonë, po, dëshmojmë kundër vete sonë ata i mashtroj jetë e kësaj i bote, prandaj do të dëshmojnë kundër të vetë vetës, se vërtet ishin më huës. Kështu, janë dërguar profet, sepse Zotë i hytë kur nuk e shkatron as një vend për pa dretësit e tyre, nëse banorët e ti janë të pa paralajmruar, por se cili do të ketë shkallë si pas veprave të veta. Zotë i hytë, nuk është i pavëmëndshëm dhe i veprimeve të tyre. Zoti yt pasuri, i ytë është i pasuri, zotë i mëshirës, po të dëshëronte, a i mund t'ju shkatronte ju dhe të silte në vendin tua i këtë domde, ashtu si kurse ju soli ju nga pasartësit e popujve të tjerë. Ajo që ju është premtuar pa tjetër do të vi, e ju nuk mund të pengoni atë. Thuaj, o populli im, vazhdoni në ato që jeni duke bërë, e unë do të vazhdoj në ato që jam duke bërë, por më vonë, do të amësoni se kujt do t'i takoj e e lafdishme. Sigurisht që keqë nuk kanë për gjetur shpëtim. Nga të lashtat e nga kafshët shtëpijake që a i ka kryuar, ata ndanin një piesë për Allahun dhe thoshin, kjo është për Allahun, Ndërsa kjo është për idhuj tanë, por ajo që ishte për idhujt nuk duhet të shkonte për Allahun. Ndërsa ajo që veqoji për Allahun mund të shkonte për idhujt e tyre, saj shëmtuar dhe i pa drejt ishte gjukimi i tyre. Shumicës e idhujtarve idhujt u ahieshuan vrasjen e fëmive të tyre për ti devijuar nga e vërteta dhe për të angatruar besimin e drejt. Po të dëshëron të Allahu, ata nuk do të banin ata, përmbaj i lëri ata dhe trillimet e tyre. Ata thoshin, këto e këto kafsh dhe këto e këto bim janë të ndaluara, e nuk mund të ushqemi me to, përveç se ata të cilve ne u alejojmë. Këto kafsh janë të ndaluara për ngarkesë, Këto janë kafsh që nuk theren me emrin e Allahut, të gjithë e këto ishin shpifjen dhe i ti, pra ndaj a i do t'i ndëshkoj për shpifjet e tyre. Ata thoshin, a që gjendet në barku në këtyre baktive, u përket vetëm me shkuj vetan, kurse për gratë tona janë të ndaluara. Por, nëse lindin të ngordura, ata të gjithë, bura e gra, kishin pjesë në të, A i do të ndëshkoj ata për këtë loj gjukimi. A i është i urtë e i gjithë ditur. Kan humbur ata që i vrasin fëmi të tyre nga marzia e padituria dhe duke triluar kundër Allahut, kanë bërë të ndaluar ushqimin që Allahu u a ka dhanë. Ata janë shmangur rrugës e drejtë dhe nuk janë të udhëzuarë është a i që kryoj kopshte me pjergula e pa pjergula, hurma dhe drithrat të ndryshme, u dhe sheg, të njashme e jo të njashme. Hani nga frutat e tyre kur të piqen, ndërsa ditën e vjelje së frutave, jep një piesën që është e detyrueshme. Por mos shpërdoroni, se a i nuk i do shpërdoruesi. Nga kafshët, disa janë për ngarkes dhe disa për mish. Hani nga ato që ju ka dhuruar Allahu, e mos ndish një hapat e shejtanit, sepse a i është armiku ju a i betuar. Janë tët krerë baktish, dy krerë dhenç, femër e mashkull, dhe dy krerë dhish, femër e mashkull. Thuaj, a janë daluar meshkujt apo femrat e tyre, apo ajo që mbajnë në barkë femrat. Më tregoni, pra, me dijet sakt, nëse ato që thoni janë të vërteta. Edhe nga devet janë dy krer, femrë e mashkull. Edhe nga lopët dy krer, femrë e mashkull. Thuaj, a janë ndaluar meshkujt apo femrat, apo ajo që mbajnë në barkë femrat? Mos vallë ishit dëshmitar kur Allahu vendosi këto rregulla? E kush është më i pa drejt se ai që trillon gënjeshtra ndaj Allahut për të devijuar njerëzit nga padia e tyre? Pa dyshim, Allahu nuk i udhëzon keq barsit. Thuaj, në shpalljen që më është dhënë, nuk gjej ushqime të ndaluara, veç mishit të ngordhur, gjakut që derdhet vrrullshëm dhe mishit të derit, sepse janë të ndyrë, dhe mishit që nuk theret me emrin e Allahut, që është shkelje e kufive të ti. E për atë që është i detyruar të hajë nga këto, por duke mos pasur për qëllim shijimin dhe duke mos e tepruar, përruar, Zoti ytë është falës e më shirë plot. Judejve, unë daluëm në gjdo kafsh një thundrake. Përsa u përket lopëve dhe deleve, unë daluëm dhjamin e tyre, veç ati në shpinën dhe në zorët e tyre dhe ati të përzier me kockat. Këta e vendosëm si ndëshkim dhe i shkeljeve të tyre dhe ne themi vetëm të vërtetën. Në qoftë se ata të quen gë njështarë, thua ju, me të vërtetë, zote ju e kam më shiren të gjerë, por dënimi i ti kur nuk do të sparapset nga një popull keqëbarës. I dhujtara do të thonë, si kur të kishte dashur Allahu, nuk do të ishim i dhujtar as ne e as për indri tan, e as nuk do të kishim bërë harame. Kështu kanë gënyër edhe ata që ishin para tyre, deri sa përjetuan dënimin ton të ashpër. Thua ju, a keni ndo një dije të sigurt për të në paracitur? Ju mbështeteni vetëm në hamëndje, ju në të vërtetë vetëm se gënjeni. Thuaj ju, Allahu zotron argumentin më të plot dhe, si kur të kishtë dashur, a i do t'ju kishtë u dhëzuar të gjithëve. Thuaj, ju, sil një dëshmitar që të dëshmojnë se Allahu ka ndaluar këta e ata. Nëse duen të bëjnë dëshmit të reme, ti mos dëshmo bashkë me ta. Kur mos shko pas dëshirave të atyre që argumentet tona i konsiderojnë si gënjeshtra? nuk besojnë në jetën e përtejme dhe sajojnë në zotat të tjerë si të barabartë me zotin e tyre. Thua ju, e janit ju kumtoj ato që vërtet ju a ka ndaluar zoti juaj, të mos adhuroni as kënd e as gjëtjetër përveçti, të sileni mirë me përindrit, të mos i vrisni një fëmija tuaj përshka këtë varfëris, sepse ne ju furnizojmë ju dhe ata të mos u afrohen i gjunaheve të hapura apo të fshekta qofshin, dhe të mos vrisni atë që Allahu e ka ndaluar të vritet, veç se kure do drejtsia. Kto janë porosit e ti që ju të më ndoni thellë. Mos ju afroni pasurisë e jetimit, veç se në mënyrën më të mirë deri sa i të arri pjekurinë, Masni dhe peshoni me drejtësi, Ne nuk ngërkojmë as një njeri për të i të veta. Kur të flisni, duhet jeni të drejt, edhe kur qështja është për të anformi të uaj. një zotimet që i bëni Allahut. Këto janë porosit e ti, me qëllim që ju të kujtoni. Kjo është rruga i me e drejt, prandaj përmbajon i asaj, e mos ndisht një rrug të tjera të cilët, Ju largojnë nga rruga e tij. Kto janë porositë e tij për ju në mënyrë që ju të jeni të devotshëm. Pastaj ne i dham Musait librin si prodhim të mirësive tona për ata që ishin vepër mirë e të bindur. Ai shpjegonte gjithçka me hollësi dhe ishte udhërrëfyes e mëshirë, që ata të besonin se do të takoheshin me Zotin e tyre. Më të vërtet, edhe ky është një libër të cilin ne zbritëm si bekim. Përmbajuni mësimeve të tij dhe të jeni të devotshëm që të mëshirohani. Që të mos thoni libri ju zbrit vetëm dy popujve para nesh, kurse ne nuk dinim gjë për librat qellor dhe mësimet e tyre. Dhe që të mos thoni sikur librit na kishte zbritur neve, do të kishim ndjekur udhëzimin e ti edhe më mirë se ata. Tani që ju erdi nga zoti ju e një argument i qarë dhe një udhëzim e mshirë, kush është më keqë se a i që i mohon argumentet e Allahut dhe u akthen shpinën atyre? Ne do t'i godasim me ndëshkimin më të randa ta që u akthejnë shpinën në argumenteve tona dhe që pengojnë njerëzit nga rruga e drejtë. Valë, a mos po presin të një të ju vinë me lekët, ose vetë zotë ytë, ose të vinë disa nga shenjët e zotit të Ditën kur të vinë shenjët caktuar dhe zotit të ndë, as kujtë nuk do t'i vlej besimi, nëse nuk ka besuar më parë, ose nëse nuk ka bërë as një të mirë prej besimit të ti. Thuaj, prisni, sepse edhe ne jemi duke pritur. Vërtet për ata që e përçan fenë tyre dhe undan në grupe, ti nuk e as një përgjëjsi. Qështje e tyre është vetëm të kalahu. A i do të atë të vërtetën se shfar kanë barë. Kush bën një të mirë, a i do të shpërblehe dhe dhjetë fish. E kush bën një të keqe, a i do të ndëshkohet vetëm për të. As kujt nuk do t'i bëhet as një padrëtësi. Thuaj, Vërtet Zoti im më udhzoi në një rrugë që është e drejtë në fenë vërtet. Ajo është rruga e Ibrahimit, që ishte e larg besimeve të kota dhe nuk ishte i dhujtar. Thuaj namazi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë të gjitha për Allahun, Zotin e botëve. Ai është i pashoq. Për këto jam urdhëruar dhe unë jam i pari i atyre që i nënështrohen vullnetit të ti. Thuaj, a të kërkoj tjetër Zotë veç Allahut, kura i është Zotë i gjithë shkaj, se cilit i rëndon e keqe e vetë, dhe askush nuk do të ambartë barën e tjetërit. Këthimi juaj është e Zotë i juaj, a i do t'ju atregoj të vërtetën e asaj për të cilën kundërshtoheshit është aji që ju ka bërë zëvëndësues të njëri tjetrit në tokë, aji ka ngritur disa nga ju në një shkallë më lartë se të tjerët, për t'ju sprovuar në atë që ju ka dhenë. Allahu është në dëshku e si shpejt, por aji është edhe falës e më shirë plotë. Suria L.N.M. Mekase me emrin e Allahut, të gjithë më shirë shmit, më shirë plotit, të gjithë lavdërimet i qofshin vetëm Allahut, që kryojë qijejtë dhe tokën, dhe bëri ersirat dhe dritën. Me gjithë të mohuesit sajojnë zotat të tjerë, si të barabartë me zotin e tyre. është a i që ju kryojë nga balta, pastaj caktoi një afat për ju dhe një afat tjetër për fundimtar që e di ai por sërish ju dyshoni ai është Allahu i vetmi i adhuruar në qiell dhe në tokë ai di të gjitha fshehtësit tuaja edhe ato që një a i shfaqni haptazi ai di gjithçka që ju veproni Sa herë që u vjen ndonjë nga shenjat e Zotit të tyre, ata i kthejnë shpinën. Ata e mohojnë të vërtetën kur u vjen, por shpejt do ta shohin atë që e përqeshnin. A nuk shohin ata se sa e sa breza para tyre i shkatruam, atyre që ne u mundsuam në tokë qëfar nuk ju kemi mundsuar juve? Ne u lëshonim atyre shi të bolshëm nga qili Dhe pa të mbërë që ndërta të rrithnin lumenj Por përshka këtë gjunaheve të tyre I shkatruam dhe solon popuj të tjerë Edhe si kur të të zbrisnim një liber të shkruar në letër E ata ta preknin në me duart të tyre Mohuesit sërisht do të thoshin Kjo nuk është gjithjetër por veç se një magji e qartë. Ata të thonë, përse të mos bre së bashku me atë një melek? Nëse ne do të zbrisnim një melek, që do të merë të fund dhe atyre, nuk do të jepe ja fatë. Si kur atë ta bënim melek, lek, për do të silnim të ju në form një riu, e kështu do të angatronim atyre atë që ata i angatruan E vetës e vetë së vet. Janë përqeshur shumë të dërguar të tjerë para teje, por mbi ata që përqeshën profetët, u bë realitet ai dënimi i Zotit me të cilin talëshin. Thuë ju, ecni në për tokë, e shikni se si që e përfundimi atyre që mohuan të vërtetën. Thuë, kujti përket gjithë shka që gjendet në qie dhe në tokë, Thuaj, vetëm Allahut, a i ja ka bërë detyrim vetës më shiren, a i pa do t'ju të boj ditën e gjukimit për të cilën nuk ka dyshim. Ata që e kanë humbur vetë vetën, kur nuk kanë për të besuar, vetëm e ti është gjithë shka që pushon, natën e ditën, a i është gjithë dëgjues e i gjithë ditur. Thuaj, a të pranoj mbrojtës tjetër veç Allahut, kryu të qieve dhe të tokës, i cili ushtjen të tjerët dhe vetë nuk ushtjehet? Thuaj, jo, unë jam i urdhëruar të jemi pari që i dorzohet dhe i bindet Allahut. Pra mos u bëni kurse si nga i dhujtarët, thuaj, Vërtet, unë i friksohem dënimit të ditës madhe, nëse nuk i bindem zotit tim. Ate që shpëtohet nga dënimi asaj dite, vërtet, Allahu e ka mëshiruar. Ky është shpëtimi i vërtet. Nëse Allahu të godet me ndo të keqe, as kush veçti nuk mund të largoj, e nëse a të dhuron ndo të mirë, pa dyshim që a i është i plotfuqishëm për gjithë shka. A i është sumdu e si për robëve të ti, a i është i urti, i gjithë dituri. Thuaj, kush është a i që e ka dëshmin më të fort? Thuaj, Allahu është dëshmuës mes meje dhe jush. Muë më shpalur këj kuran, që me tët ju tërheq vrejtjen juve, dhe ati që i komunikohet Val, ju po dëshmoni se veç Allahut ka edhe zotat të tjerë? Thuaj, jo, unë nuk të shmoj A i është vetëm një zot dhe unë distancojmë nga gjithë shka që ju adhuroni përveç ti Ata të cilve ne u dham librin, e njohin atë Muhamedin, si që njohin bitë të tyre. Këta janë ata të cilët kanë shkatruar vetë vetën, pra ndaj nuk besojnë. Kush është më mizor se sa aji që shpif gënjeshtra kundra Allahut, apo që i mohon shpaljet e ti, keq bërsit kur nuk gjenë shpëtim. Një ditë, ne do t'i të bojmë të gjithë dhe do të themi i dhujtarve, ku janë i dhujtuaj? që pretendonit se ishin ortak të Allahut. Atëhere, atyre së mbetet për gjigje tjetër, përveç se të thonë, betohemi në Allahun, Zotin tonë, se ne nuk ishim i idhujtar. Shihë se si gënjejnë kundër vetës, dhe se si ju humbasin idhujt që vetit rilonin. Ka prejtyre që mëtojnë se të dëgjojnë, por ne kemi hedhur mbules mbi zemrat e tyre, që të mos e kuptojnë atë dhe veshët ua kemi bërë të shurdhët. Edhe sikur të shihnin të gjitha shenjat, ata nuk do të besonin. Kur vijnë tek ti që të polemizojnë, mohuesit thonë, kjo nuk është gjë tjetër, vetëm se prallë e vjetër. Ata i ndalojnë të tjerët nga ai. Muhamedi, dhe vetë lërgohen prej ati. Por me këta, ata shkatrojnë veç vetën e tyre dhe nuk e kuptojnë. Eh, si kur ti shihi ata, kur të ndalen për para zjarit, ata do të thonë, ah, si kur të këtheshim në dy nja. Atere nuk do t'i mohonim argumentat e zotit tonë, por do të bëshim besimtarë. Po, atyre u del në shesha jo që më pare më banin fshehur. Por, edhe si kur të këtheshin, ata do të kryenin sërisht atë që u ishtë ndaluar. Në të vërtet, ata janë gënjeshtarë. Ata thonë, veç jetës sonë në këtë botë, nuk ka gjë tjetër dhe kur nuk do të rinjallemi. Eh, si kur të shihja ta kur qëndrojnë para zotit të tyre, Atyre do të thuhet, a nuk është kjo rinjallje e vërteta, ata do të thonë, po, për Zotin tonë. A i do të thotë, shijojeni atëherë dënimin, përshkak se ju e mohonit besimin e drejtë. Të humbur janë vërtet ata që e mohojnë takimin me Allahun. Kur ora e kja metit, t'ju vi befas, ata do të thonë. Ah, të mjerët ne, për ato që ishë për dhe në shpinë do të bartin gjunahet e veta, sa e shëmtuar është ajo barë që do të bartin. Jeta e kësaj bote nuk është gjithë tjetër, veç se loj e dëfrim, nuk ka dyshim se bota tjetër është më e mira për të devoqmit. A nuk logikoni? Ne dim se ty të brengos ajo që ata të thonë, Ata, në të vërtet, nuk të më në ty, por ata keqë bërës me forcë argumentet e Allahut. Edhe para teje janë më shumë të dërguar, por ata duruan më dhe mundimet deri sa u erdi ndihma ma jonë. Askush nuk mund t'i ndryshoj fjalet e Allahut, tashma nështë ty të kan ardhur disa nga njarjet e të dërguar dhe. Nëse refuzimi i tyre të është bërë brengë e madhe, kërkoj atëherë nëse ke mundësi, ndo një tunel në tokë ose shkallë në qilë, e t'ju sielë është atyre ndo një argument. Po të t'kishtë dashur Allahu, do t'i kishtë bashkuar në rrug të drejtë, pra ndaj, mos u bëj si ignorantët. Vetëm ata që dëgjojnë i përgjigjen ftesës. Allahu do t'i ringjallë të vdekurit dhe të gjithë do kthehen të kthehen tek Ai. Ata thonë: përse nuk i zbret atë ndonjë mrekulli nga Zoti i Ti?" Thuaju: "Ska dyshim se Allahu ka fuqi të zbresë një mrekulli, por shumica e tyre nuk e dinin këtë. Të gjitha kafshët në tokë dhe të gjithë shpendët që fluturojnë me dy kra, të gjithë janë të ndarë në bashkësi ashtu si kurse edhe ju. Asgjë nuk kemi milan pa përmendur në liber. Në fund, te zoti i tyre do të të bohen të gjithë. Ata që mohojnë hojnë tona, janë shurdh e me mecë të përhumbur në erësira. Allahu e lënë humbje atë që a i dëshironë, dhe vë në rrug të drejt atë që a i dëshiron. Thuë ju, nëse ju vjen dënimi Allahut, ose ju vjen ora e kja metit, val, a do të thëritnit për ndihm di tjetër veç Allahut? Përgjigjuni, nëse jeni të sinqert, për kundrazi, vetëm ati do t'i luteshit dhe, po të donte, A i do t'ju alargon të atë për të cilën i luteni, e ju do t'i haronit ata, zotat e rem, që ja shëqeronit. Ne kemi quar të dërguar në shumë popuj para teje. Ne i dënuam ata popuj me skamje e mjerim që të mësonin të përhulesh. Përse, atëhere nuk mësuan të përhuleshin pasi u erdi dënimi yn? Sepse zemrat e tyre ishin të ngurta, dhe shejtani u ahieshoi atë që banin. Por me që ata i shpërfilën porosit, ne u hapëm të gjitha dyrt e knajsive dhe kur ata po gëzonin për ato që ju ishin dhenë, i ndërshkuam në befasi e ata mbetën pashpresë. Kështu është duk mbeturina e fundit e keqë barzve. Të gjitha lëvdrimet i qofshin Zotit të botëve. Thuaj, mendoni sikur Allahu ju a mërte të dëgjuorit e shikimin dhe t'ju a mbyllte zemrat, atëherë cili Zot tjetër veç Allahut do t'ju a jepte ato? Shi se si u asqarojmë në shenjat, por sërish ata nuk u a vën vesh. Thuaj, mendoni sikur dënimi i Allahut t'ju vinte befas ose hapur, val, a do të shkatëroj tjetër kush veç njerëzve të padrejt? Ne i kemi siel të dërguarit, veç se si përgëzuës dhe qortuës. Ata që besojnë dhe i përmirësojnë veprat e tyre, nuk kanë për të pasur frik e as brenga. Kurse ata që i mohojnë shenjat tona, do t'i përfshi i dënimi, sepse ata kaluan kufitë. Thua ju, unë nuk ju them se kam në zotrim thesaret e Allahut, as nuk mëtoj se i di fshektësit, e as nuk ju them se jam me lek, unë djek vetëm atë që më shpallet. Thua ju, a është një loj i verbri me atë që she? A nuk me ndoni? Faralajmëroj në përmjet ti, kuranit, Ata që i friksohen logaris para zotit të tyre me qëllim që të ruhen, sepse veç ti ata nuk do të kenë as një mbrojtës apo ndërmjetës. Mos i lërgo ata që adhurojnë zotin e tyre më njese mbramje, me sinceritet ndaj ti. Ti nuk mban përgjësi për as njën nga veprat e tyre, ashtu si dhe ata nuk mbajnë përgjësi për veprat e tua. Nëse i lërgon ata, bëhesh si të padrejtët. Kështu i sprovojmë ne disa me disa të tjerë, deri sa të thonë. Val, këta janë ata që përzgjodhi Allahu mes nesh dhe u dhuroi mirësi. pa nuk është Allahu më i dituri për ata që janë mirënjohës? Kur të vinë të këti ata që i besojnë a jetët tonë, thua ju, Selamun Aleikum, Zoti juaj ja bëri detyrë vetes së vet mëshirën. Nëse ndonjëri prej jush bën ndonjë të keq e pa e ditur, e pastaj pendohet dhe përmirësohet, s'ka dyshim se Allahu është falës edhe mëshirë plot. Kështu i sqarojmë ne argumentet në mënyrë që të dalë në shesh rruga e keqbardhshme. Thuaj, Unë jam ndaluar të adhuroj ata që ju i adhuroni krasë Allahut. Thuaj, unë nuk i ndjek dëshira tuaja, sepse atere do t'isha i humbur e jo për të të uvzuarve. Thuaj, unë kam argument të qartë nga zote im, ndërsa ju e mohoni atë. A që ju e kërkoni me ngutë nuk është në dorën time. Gjukimi për gjithshka i takon vetëm Allahut, a i shpalë të vërteten dhe a i është mëj miri gjukuesve. Thuaj, si kur të ishte në dorën time ajo për të cilën nguteni, qështja që mes meje dhe jush do të kishte përfunduar. Allahu është i gjithditur për keqë barsit. Vetëm te ka i janë qelsët e fshekhtësive, dhe ato nuk i di as kush tjetër veç ti. A i di që farë ka në tokë dhe në detë. Asë edhe një gjethë nuk bie pa djenin e ti. Nuk ka kokër në thelsi të tokës, s'ka të njomë dhe s'ka të thatë që nuk është në librin e qartë. Êshtë a i që ju a merë shpirtrat natën në gjumë dhe që e di mirë atë që keni bërë ditën. Më pasë, a i ju akthen ato, për të vazhduar jetën, deri në afatin e caktuar. Në fund, te ka i do të ktheheni, dhe do t'ju tregoj të vërtetën e asaj që keni bërë. A i ishtë sundu e si mbi i ropë vetë, a i vëroja për ju. Ma në fund, ku ndë njerit për ju shi vjen vdekja, të dërguarit tanë, Ja marrin shpirtin dhe ata kur nuk bëjnë lëshime. Pasta të gjithë do të kthehen të kallahu, të sundu e si i tyre i vërtet. Vetëm ati i takon sundimi dhe a i është më i shpejti në logari. Thuaj, kush ju shpëton për e rësirave të tokës e të detit, kur ju i luteni ati i për e fshehtas, si kur të nashpëtoj e për e kësaj, ne do t'jemi mirë njohës. Thuaj, është Allahu a i që ju shpëton për i këtyre dhe për i gjdo brengë tjetër. Me gjitha të, ju adhuroni zotat rem. Thuaj, a i është i plotfuqishëm fuqishëm ju siel një dënim për i së larti ose për i së poshtmi në në këmbë tuaja ose t'ju ndaj në grupe e luftoni njëri tjetërin. Shqisë e si i sjarojmë ne argumentatë në mënyrë që ata të kuptojnë. Populli ytë e mohoj këtë kuran, ndonë se a i është vetë e vërteta. Thuaj, unë nuk jam mbi këqyrë si juaj. Gjdo mesaj ka afatin e vetë të plotësimit dhe ju do të kuptoni më vonë. Kur ishe ata që në nënçmojnë a jetët tona, largohu për i tyre, deri sa të kalojnë në biset tjetër nëse shejtani të bën të harosh, atëhere, kur të kujtohesh, mos më me njerës të padrejt. Ata që janë të devoqëm dhe Allahut, nuk kanë kur farë për gjësie për veprat e mohuëzve, por leti paralajmërojnë që ata të ruhen nga ndëshkimi i Zotit. Largohu një prej atyre që e marin fene vetë si loje dëfrimë, të mashtruar nga jeta e kësaj bote. Ti këshilo me këtë kuran, që njeri u të mos birë viktime pa shprese asaj që ka vepruar. Ata nuk do të kenë ndihmëtar përveç Allahut dhe asë në Edhe si kur të japin gjdo loj shpagimi, a i nuk do të pranohet. Këta janë ata që ranë viktimat të pashpresa të veprave që punuan. Ata do të kenë si pije hamim, ujtën të dhe dënim të dhimbshëm për shkak të mosbesimit. Thuaj, ata adhurojnë veç Allahut diçka që nuk na sjell as dobi, as dam dhe të bëjmë prapa pasi Allahu na udhzoi. Atëherë do të bëheshim si ai, të cilin shejtanët e kanë humbur në tokë duke e lënë të hutuar. A i ka shokë, që e thërasin në rukë të drejt. E jatëne, thuaj, i vetëmi udhëzim, është udhëzimi Allahut, dhe ne jemi urdhëruar që ti dorzohemi vetëm Zotit të botëve. Për krye jeni namazin, dhe kieni frika Allahun. Allahu është aji, të ki cili do të boheni. është aji që i kryoj qije dhe tokën, me një qëllim të mallë. Friksoju një ditës kura i do të thotë, Bahu dhe ajo bahet Fjala e ti është e vërtetë Dhe vetëm ati i takon sundimi ditën Kur ti fryhet surit A i e di edhe të fshehtën Edhe të dukshmen Dhe a i është i urti Që gjdo gje e di me hollësi. Kujtoni kur Ibrahimi i tha babajt vet Azerit Val statujet po adhuron si zota? Unë po shohë që ti dhe populli ytë jeni në humbje të sigurt. Kështu i mundësuam Ibrahimi të shikhte mbretërit e qijejve të tokës, për të bërë edhe më i bindur. Kur atë e mbuloj nata, a i pa një yllë dhe tha, ky është zoti im. Por, kur a i ushtuk, tha, Unë nuk i dua ata që humbin. Kur e pa hanën duke dalë, tha, Ky është zoti im. Por, kur ajo përëndoj, tha, Nëse zoti im nuk mund zonë, Unë do të jemë prej njerëzve të humbur. Kur e pa djelin duke dalë, tha, Ky është zoti im, ky është mëj madhë. Por, kur a i përëndoj, tha, O popullë im, Unë distancojmë nga idhujtaria juaj. Unë i përkushtohem vetëm ati që krijoj qije të tokën me besim të drejt. Unë nuk jam për e idhujtarve. Kur populli i ti polemizoj me të, a i tha. Polemizoni me mua rreth Allahut, pasi a i mundhzoj. Unë nuk i friksohem idhujve tuaj, por vetëm zotit tim nësa i dëshiron diçka. Zoti im ka përfshirë me dije në ti gjdo gjë, a nuk me ndoni. E si tu friksohe mun idhujve tuaj, kur ju nuk friksohe një për atë që adhuroni veç Allahut, pa pasur kur farë argumenti? Cilës pali të akon e sigurt, nëse vërtet e dini. Atyre që besuan dhe besimin e tyre nuk e ngatruan me padretësi Atyre u takon të jenë të sigurt dhe ata janë në rrug të drejt. Këto janë shenja tona të cilat ja dham Ibrahimit si argument kundër popullit ti. Ne ngrëm në gratë të lartë atë që duëm. Pa dyshim, Zotë i është i urt e i gjithë ditur. Ne i falem ati Isakun dhe Jakubin dhe se cilin prej tyre u dhëzuam. Para ti pa të mu dhëzuar edhe nuhun. Edhe nga pasartësit e ti u dhëzuam, Davudin, Sulejmanin, Ejubin, Jusufin, Musan dhe Harunin. Kështu ish problem, ba mirësit. Edhe Zekerien, Jahjan, Isan dhe Iliesin. të gjithë ishin prej të mirëve, të të edhe Ismailin, Eljesan, Yunusin dhe Lutin, të gjithë këta i vequë mbi njerëzit e tjerë, edhe shumë prej prindërve, pasardhësve dhe vëlezërve të tyre i zgjodhëm dhe i udhëzuam në rrugën e drejtë. Ky është udhëzimi i Allahut. A i udhëzon këtë dojë nga ropët e ti. Nëse do të banin i dhujtari, atëherë do të azgjësohë e gjdo e tyre. Këta janë ata të cilve ne u dhamë librin, urtësin e profetsin. E nëse këta, populli ytë, rëfuzojnë, ne e kemi sigurur atë me një popull që nuk e rëfuzonë. Këta ishin ata të cilët Allahu i udhëzoi në rrugë të drejtë, prandaj me udhëzimin e tyre u Dhe, thuaj, unë nuk kërkoj për këtë as një shpërblim për jush. Ky është vetë se një mesaj për mbar njërzimin. Ata nuk e madhëruan Allahun, ashtu si e meriton, kur thanë, Allahu nuk i shpalli gjë as kujtë, thuaj. Kush e zbriti librin me të cilin erdi musaj një dritë, E udhërfyes për njeriu por ju e keni bërë atë të shpërndar në flet të veçanta, duke shfaqur disa prej tyre, por duke fshehur një pjesë të madhe të tyre. Juve ju mësua ajo që nuk e dinit, as ju e as prindrit tuaj. Thuaj Allahu. Pastaj lëri ata të zhytën në kocinë e tyre. Edhe ky është një libër që e zbritëm ne. Ai është i begatshëm dhe vërtetues i shpalljeve të mëparshme. Ne shpallëm për të paralajmëruar nënën e qyteteve, Mekën dhe gjithçka për rreth saj. Ata që besojnë në Ahiretin, besojnë edhe në atë libër dhe janë të rregullt me namazin e tyre. E kush është gjuna këqar me i madhë se sa i që trilon gënjeshtra ndaj Zotit, ose thot, mua më vjen shpallje, ndërkohë që nuk i shpallet asgjë, ose që thot, unë mund të zbuloj diçka të ngjashme me atë që ka zbritur Allahu. E sigurt ti shih jam i kur janë në agoni të vdekjes, ndërsa me lekët kanë shtrir duart e veta e u thon, jepeni shpirtin. Tani do të vuani dënimin poshtrues sepse ju thoshit të pavërteta për Allahun dhe ndaj shenjave të ti të tij tregoheshit kryeneç. Ta shma ju na vini të vetëmur. Ashtu si ju kryuam së pari, duke lën pas vetës gjithë shka që ju pa të më dhenë. Nuk po shojmë të jenë me ju ndërmjetë si tuaj, për të cilët më tonit se ishin ortakët e Allahut. Pa dyshim, sot është këputur gjdo lidhje mes jush dhe ka humbur gjithë shka që jush presonit. Êshtë Allahu a i që e bën farën dhe bërthamën e hurmës të mbi. E inzirë të gjallin nga i vdekuri, dhe të vdekurin nga i gjalli, ky është Allahu. Atëhere, si i lërgohen i së vërtetës? A i është kryu e si i dritës së mëngjesit. Natën e bëri për qëtësi, kurse djelin dhe hënen për logaritjen e kohës. Ky është saktimi i nga dhënjimtarit, të gjithë diturit. Êshtë a i që i bëri yjet të shëndriqme për ju që të orientoheni në përmjetyre në parerësirat e tokës dhe të detit. Vërtet, ne i kemi shpjeguar me holsi shenjët tona për njerëzit që din të mendojnë. Êshtë a i që ju kryoj për e një njeriu të vetëm. Në të, tokë, do të jetoni dhe nën të do të prisni rinjalljen ne u a shpjegojmë shenja tona njerëzve që kuptojnë. Êshtë a i që e lëshon ujnë nga qili dhe me të nëzirë bimësit të të gjitha lojeve. Për e tyre në nëzirim gjelbrim dhe drithra me kokrat të dëndura në kalin. Në palmat e hurmës dhe sythat e tyre dalin kalavesh hurmash që shqevarën poshtë. Në nëzirim edhe kopshte me hardhi, u dhinja shegë të njashme të njashme, e jo të njashme. Vështroni frutat e tyre kur formohen e piqen. Në të gjitha këto ka shenja për njerëzit që besoj. Ata i shoqëroj në Allahut ortak për e gjindëve, kur në të vërtet, Allahu i ka kryuar ata dhe pa pasur as pak dituri, ata shpifin se a i ka djeme vajza. I pasër, në qdo mangësi dhe i lartësuar është a i, nga përshkrimet e tyre. Êshtë a që kryoj qijet dhe tokën pas një model të më parshëm. E si do të ketë a i fëmi, kur nuk ka bashkëshorte? A ka kryuar gjdo gjë dhe ka dhjet të plotë për gjithë shka. Ky është Allahu, Zotë i juaj. Nuk ka të adhuruar tjetër me merit për dhe qëti. është kryuar si gjdo gjëje, prandaj vetëm më të adhuroni, a i për kujdeset për gjithë shka. As një shikim nuk mund të përfshijet të, por është a i që i përfshin të gjitha shikimet. A i është më shirë madhë, i butë, dhe di hollësisht gjithë shka. Ta shmë ju ka nardhur provat qarta nga zoti juaj, ku shishe, a i e ka për vetën e vetë, e kush mbyllë sytë, a i bëndëm vetës. Unë nuk jam bikyrë si juaj. Kështu, ne ta kemi shtjeluar në imë të si shpaljen, a sa ta të thonë, ti i kemë suar këto nga të tjerët, dhe që tua bëjmë të qarta njerëzve të ditur. Prandaj, Ti pasojë atë që të shpalët nga zotë ytë, nuk ka ta adhuruar tjetër me merit përveç ti dhe distancohu për idhujtarve. Si kur të donë të Allahu, ata nuk do të ishin idhujtar. Por ne nuk të bëm bikë këqyrës të tyre dhe ti nuk je përgjegjës për ta. Mos u ashani ata, idhujt, të cilve ata ju lutën krahës Allahut, sepse nga armisia dhe padituria e tyre, ata mund të shajnë Allah. Kështu, ja kemi zbukuruar ne gjdo populli dhe primet e veta. Në fund, këthimin e kanë të zoti e tyre. Dhe atëhere, do t'i shpërblej për gjdo gjë që kanë bërë. Ata betohen fuqishëm në Allahun se, nëse u vjen do një shenjë e peçantë, do ta besojnë thua ju, të gjitha shenjat janë në dorën e Allahut, por ku mund të dini ju se edhe sikur kur të vinë shenjat e veçanta, ata përsëri nuk do të bësojnë. Ne do të alargojmë zemrat dhe shikimet atyre, ashtu si se nuk e besuan atë shpalljën e Zotit për hertë parë, dhe do t'i lëmë të bredhin të hutuar në shëfrenimin e tyre. Edhe sikur kur t'u dërgonim me leket, ti bënim të vdekurit të flisnin atyre dhe ti të bonim të gjitha gjerat par atyre, ata përsëri nuk do të besonin nëse Allahu nuk do të donte, Por shumica e tyre nuk e din të vërtetën. Gjdo profeti, ne i bëm armiq për e shejtan dhe njerës dhe gjinde, që fërmëzojnë njëri tjetrin me fjalë të bukura e mashtrime, si kur të donte të zote ytë, ata nuk do të veproni ashtu, por ti lëri ata dhe trillimet e tyre. Leta anojnë ndej në mashtrim zemrët e atyre që nuk besojnë në botën e ardshme dhe letë knaqen me të mosbesimin e të ngarkohen me ato gjunahe që janë duke ungarkuar. Val, atë kërkoj gjukatës tjetër veç Allahut, kur është a që ju a librin qartësues, Ata të cilve u kemi dhën librin, e din mirë se ai Kurani është zbritur prej Zotit tënd me të vërtetën. Prandaj mos u bëj për atyre që dyshojnë. Fjala e Zotit tënd është plot vërtetësi dhe plot drejtësi. Askush nuk mund t'i ndryshojë fjalët e tij. Ai është gjithë dëgjues e gjithë shikues. Në qovë se u bindë shumicës në tokë, ata do të të devijojnë nga rruga e Allahut. Ata ndjekin veç supozime dhe nuk bëjnë gjë tjetër, por veç se gënjejnë. Zoti i yt e di më së miri se kush është larguar nga rruga e tij, dhe ai e di më së miri se cilët janë të udhëzuarit. Hani vetëm atë mish gjithë therjes e të cilit është përmendur emri Allahut, nëse vërtet jeni besimtar të shpaljeve të ti. E përse të mos e hani atë mish që është terur duke u përmendur e emri Allahut, kura i të ju a ka shpjeguar plëfësisht atë që është endaluar për ju, përveç se kur jeni të detyruar nga nevojët? Vërtet, të shumë janë ata që me dëshirët e tyre të shfarenuara, i devjojnë të tjerët nga e vërteta, duke mos pasur as pak dituri. Pa dyshimë, Zoti yt i di më së miri ata që i shkelin kufijt. Largohuni nga të gjitha gjunahet, si të haptat ashtu edhe të fshehtat. Ata që bëjnë gjunahe do të ndëshkohen për atë që kanë bërë. Dhe mos hani nga mishi që nuk është therur duke përmendur emrin e Allahut. Me të vërtetë, ky është gjunahë por shejtanët i nxisin miqtë e tyre që të polemizojnë me ju. Nëse ju u bindeni atyre, atëre do të jeni si ata. Vall, a është një lloj ai që ishte i vdekur, por që ne njallëm, e ngjallëm e i dham dritë me të cilën ecën mes njerëzve me atë që kam mbetur në thellësinë e errësirave nga të cilat nuk mund të dalë asnjëherë? Kështu, mohuesve u duken të këndshme veprimet e tyre. Kështu, në gjdo qytet ne kemi bërë që krerët e kriminelve të ngrenë kurthe kundër së vërtetës, por me kurthet e tyre, ata godasin veç vetë vetën, por nuk e ndjejnë. Kërë vjendo një shenjë nga Allahu, ata thonë, Nuk kemi për të besuar deri sa nevet në jepet diçka e njashme me atë që u është dhenë të dërguar dhe Allahut. Por Allahu e di mësë miri se ku i tja dhuron shpaljen e vetë. Keqë do t'i godas po shtrimi para Allahut dhe dënimi i fort për të gjitha kurthet e tyre.